Edhe pse ky stadium ndodhet në një pjesë që nuk është atëshme përkrahur nga Komuna e Prishtinës, për nga infrastruktura dhe zhvillimi ekonomik, është vatër e talentëve të futbollit. Për më se 20 vite, nga ky stadium ndolen lojtarë që me emrin e tyre është shkruajtur historia e futbollit kosovar. Ky stadium është shtëpia e klubit të futbollit nga Prishtina, Dy Korriku. Ajo që ka na bëri kureshtarë që të vizitojmë këtë klub, janë këta djelmosha, të cilët u bën protagonist të shumë medjave botërore, për ndodhin aq simpatike në Izmir, për turneun Kupa e Ballkanit. Janë këta 12 vjeçarët e Dy Korrikut që me vullnet po e ndjekin ëndrën që një ditë të bën futbollist të mëdhenj. I pari është Butrint Ahmeti, nga trajnerët e ekipit cilësot që lojtar shumë i disiplinuar, i zgjuar dhe shumë i qetë. Nga ai filloi gjithçka. Unë e këmë dhënë gullë dhe na këna shu pushtun me festu, na i nakon këtë jashtë ushës. Edhe ata referi ka dhënë për parësi atyve me lu, ata na kanë dhënë gullë. Tani, na ata na kanë lënë vetë, na janë nisëm, unë e këmë gjunë një shukit, tani e së në ka dhënë. Që shë reagu vetë e masën e e kur nuk mujtë me e gullë? Jo, asgjë. Nuk e reagu kur gjë? Jo. A e bunë roza ju? Jo. I dyti është Eranda Slani, portieri i ekipit. Me aftësi që ka, ndoshta një ditë do të bëtë më i mirë se portieri i Lazios Etrit Berisha, i cili mori hapat e parë në këtë klub. Por idoli e Randit është portieri i Manchester City-t Joe Hart. Kur e kanë jap gol, unë më gëzuar shumë edhe kam dashur me festu me lojtar. Po, ai ka rapish më masanë që e kanë shu golën ajo. Po. Për Randin, ky është një mësim që mos të përsërit më gabimin e njëjtë. Gjatë festimit të golit, shumica lojtarve nuk e panë që referi kishte filluar lojen, përveç njërit prej tyre, Milot Ajetit. Më së pari ne kemi qenë duke gëzuar jashtë vijave të kufizuar nga fusha, pastaj ne nuk e kemi ditur që ata do ja kanë filluar lojës. Unë vetëm jam çuar në këmbë, tamën jam hirë në fushë, referi ja ka filluar lojës, dhe pastaj ka vrapuar për të ndalur topin, por nuk ka mujtur. Pastaj referi ka ndalur, ka filluar lojën edhe një herë për neve, në avancim të topit të neve, asnjë lojtar nuk ka lëvizur. Pastaj ne askush nuk ka penguar, vetëm kanë qendruar drejt dhe pastaj ka shkuar dy lojtarë dhe njëri nga ne ka humbur atë rast. Ky është Ard Tërshani, djalë temperament. E gjitha që ka ndodhi ishte për shkak të tij. Por këtë mëse miri e spjegon vet Ardi. Ndeshën finale jena kon të lu kundër Bursaspërit. Jena kon të namujt 1-0, u bo faull, e kena jo faullin, kena shku më gëzu. Kër tu u gëzu, referi ka dhonë për parësi Bursaspërit me shku me na i dhonë gull neve. Ne ka njop, ne jena bo shumë nervëz, Bursaspori u ka dhu shumë fair play, ne ka njën me shku me jop gull, ku më shku në me shku me jop gullën, ju më konë shumë i nervëzu, e ku më rëk shtyllën, ju më rëzit shumë, e ku më po të gjithë që kanë kopë kryt, ju më rëzit shumë, e ku më hek fanelën, e ku më thonë nuk luj ma. E dhe që kanë duhet më sa ne? Bobi unë ka shti me lujt. Edhe në funda e keni fitu turnirin? Po. Por si reagojnë ato momente trajneri? Është Mustaf Pronaj, trajneri këtyre djelmoshave, që ndeshja asaj dite nuk do të largohet kur nga mendja ti. Po për mu ka qeni përvoj jo shumë e mirë, se së më ka ndodhë ma herët ajo që ka ndodhë atje. Po këto e nësane që ndodhën edhe të futbolistat profesionista, jo të fmite e vegjel të kjo gjenerat. Ka qeni reagimi jo fort i zakonshëm, po mund të themi që kam qenë i qetë dhe s'ka qenë shumë problem. Si ka qenë reagimi ndaj këtij lojtari i cili e ka rrugështyllën? A ke pas komunikim me të gjatë asaj kohe? A e marr me futbollistat tjerë? Jo, për momentin jo, sa ai ka qenë shumë i trishtuar ato momente dhe kanë qenë disa prind ato, disa ndihmës atë miqi që i kam pas afër që janë mundu me qetësu. Të drejtën nuk jam mundu shumë u merr me ta, për shkak se kanë edhe loja janë kanë lojtar tjerë, po me njerë mas lojes e kom afru afer, e kom qetsu edhe i kom thonë që këto e nësane jo bashkë normale, por që ndodhen edhe të futbolistat profesionistë.
Edhe pse shumë media kesh kuptuan që goli humbur ishte pranuar nga referi, nuk ndodhi ashtu. Pasi gjithë vëmendja ishte tek Ardi i mërzitur, vazhdimi i lojës nuk përcillej nga askush. Por Milot Ajeti tregon vazhdimin e ngjarjes. Ishte portieri jon që më ka pasuar mua trupin, pastaj ka pasuar te Drilon Hasdrollaj, pastaj ai ka shkuar dhe ka shënuar gol dhe jemi bër 2-2 me ekipin e. Pastaj ne ja kemi filluar prap lojës dhe kemi marr trupin në kundërsul, ishin në sul dhe kemi marr trupin në kundërsul dhe kemi shënuar me kokë. Prap ai Drilon Hasdrollaj. Po, ndeshjen. Në fund, 12 vjeçarët e dy korrikut u shpallën kampion të Kupës së Ballkanit në Izmir. Se si arritën deri te kontaktet që t'i mundësohet këtyre fëmijëve të ishin pjesëmarrës në këtë turne, na tregon Ymir Stanovci. Ideja lindi kombëtarja turke kur ka qenë musafir në Kosovë. Ata na treguan që Altın Ordu është një prej akademive më të mira në Turqi, na kontaktuam se si mund bëjmë bashkëpunim. Ata na treguan se do të ishte një turnir gjatë muajit prill. Izmir Cup për gjenerata 12 vjeçare. Dhe na vendosëm me dy korrikun të marrim pjesë në turnir ku ishte sukses për ne, sepse fituam ekipe goxha të mëdha të Evropës, ndërta ishte edhe akademia më e mirë në Evropë ajaksi. Pas asaj ata shikun se jem ekip simpatik, edhe kanë nevojë këta fëmijë të marrin pjesë në për turne të tilla, dhe na ftuan në turnirin e fundit që ishte Balkan Cup. Si ka qenë eksperienca, si do mësë këtë turnirin e fundit në Balkan Cup, pas aty në ngjarjeve, kozja simpatike, si do mësë ndeshën me Bursaspor-in? Emocionet në kam përzit gjithve, duke startuar prej kryetarit të klubit, që ka Altın Ordu që ka organizu kupën, e derit e musafir nga shumë shtetet të ndryshme që kanë qenë, sepse skena ati fëmiju të vogël që qanë, ka qenë shumë prekse për gjithë, sepse aty as Bursaspor nuk ka mund të gëzohet për golin që e dha, as të fmi tanë që mbas ati rasti që e humbën, ju dha rasti një golashënusi tanë të japte gol, e barazumë rezultat nuk din të se që ka është ka ndodhë. Dhe në fund, kur ka mbaruar loja, rezultati ka qenë 3-2, por fmit nuk kanë ditë se kemi fituar. Sepse gjithë objektivat kanë qenë fyra nga kjojtë futbolisti vogël Artur Shani. Kështu që eksperienca mirë për mu ka qenë sepse këta fmi po kanë mundësi të jenë pjesë e këtyre gjeneratave të reja në moshatarëve të vet nga Evropa. Dhe po shohin se si duhet luhet futbolli në Evropë. Tash mbas këtyre shfaqjeve të bukura që i bën këta fëmijë, na kanë hap dyrë në Austri, në Greqi vitin e ardhshëm. Startojmë prej janorit. Do të bëjmë ftesë, na kanë bërë ftesë faktikisht kombëtarës së Kosovës U17 merr pjesë se do të jenë Arsenali, Schalke, Porto, shumë ekipe të njohura të Evropës. Pastaj do të jetë U12 Izmir Kapi që mbahet në fund të marsit. Balkan Kapi dhe një turnir tjetër në U14 po ashtu në Izmir. Po në turnira tjera domethënë ke marr ftesa që fëmijët shkojnë. E kanë mundësi, por është problemi pak i dokumentacionit dhe furnizimit me viza, pajisje me viza. Kemë hulumtuar shumë si mund me këta fëmijë me marr pjesë në për turnira të tilla, si mund me marr pjesë në për shfaqje të tilla, që të kemë një prezentim nga shteti, sepse ne në gjenerata të tilla jemi si një geto. Sepse është problem të marrësh pjesë në turnira ku janë ekipet e mëdha. Ose kushton financiarisht shumë, ose nuk mund të pajisesh me viza. Atëherë i kemi hi punës, do më thonë, kemi thonë, qysh është mundësia mi shfaqë të talenta në pështetet e jashme, jo në aspekte financiare, po mi prezentu si është mas mire. E mënyra prezentimit maj mire këtë në talentat që kemi në Kosovë, është marim pjesë në për turnet tila, ku mund të vrejë që në Kosovë luet futbol. Për momentin, mas shumë të jetu i përcjellë stërvitit e ekipit dy korrikut, apo mirësh edhe me klube tjera? Jo, unë i përcjellë stërvitit edhe lojtë gjitha ekipe në Kosovë. Prizren, Gjilan, Mitrovic, Vushtri. Shkoj për maskohem, sepse kur përshojnë shumica fëmive, për mjojnë që jëmë të marrë me këtë punë, me skautim, me gjeneratat e reja, atër pedin edhe për humin lojë. Kështu që për maskohem, për shkoj për vizitojnë zdo fusha. Nuk është vetëm Dykoriku, por Dykoriku është ma shumë përshka kushtet që i ka parkun mrapa, infrastrukturën, dere dhe ikon mirë për me mujtë me mushtu këta fëmi, edhe ma ofër shpis për atë. Po vi këtu do më thonë afer Dykorikut, sepse jo vetëm Dykorikut, për gjitha fusha tjera faktike shkoj për cilë stërvitet e fëmijëve. Dykorikut që dikur quaj proleteri, ekziston që nga viti 1957.
Mirë pa vazhdoj Dikorriku në vitin 1990 rrugën e proleterit, nuk ka definicione të sakta. Për këtë më së miri e tregon Shaban Baholli, që është pjesë e klubit prej vitit 1971, si lojtar e tani si drejtor i klubit. Klubi Dikorriku u themelu në vitin 1957. Kurse unë jam prej vitit 1971 si lojtari Dikorrikut. Për ndryshe për para ka qenë proleteri o thirë, tash me vitin 1990, me 26 korrik, e kina ndru venin edhe kina bo Dikorrikut. Mas shpaljes, si që kam bo dhe kuvendart e të tëshën të Kosovës, para kuvendit edhe na para bashkësis lokale, ja kina ndru venin Dikorrikut. Për çështjet administrative, organizimin e ndeshjeve, drejtori të klubit Shaban Baholli, në ndihmë del edhe sekretari i këtij klubi, Kushtrim Sopa. Dikorriku kryesisht objektivat e veta dhe punën e vetë e orienton ka gjeneratat e reja, pra me shkollën e futbollit, diçka për të veçuar është turneu në cilën kemi marrë pjesë në Altinordë në Turqi, ku në nivel garus balkanik, Dikorriku ka zënë vendin e parë, me gjeneratat under 11 apo ndër 11 vjetë, ndërsa nivel evropian ka zënë vendin e dy duke humbër në finalin nga Atletico Bilbao. Gjeneratat e reja garujnë në nivel regional fillimisht, ku Dikorriku tek gjeneratat fatosët ka përfundu në pozitën e dytë dhe ka marrë pjesë play-off ku gjysmë më finale ka humbur. Pioner të rinë janë shpollur kampion ligës rajonale të Prishtinës, ndërsa kanë humbur në finale nga Prishtina me rezultat 2-1, faktikisht pas penaltive. Kadetët gjithashtu janë ranguar në pozitën e dytë, ndërsa juniorët kemi kampion aktual dhe brenda 5 viteve, juniorët kanë fituar 3 herë titullin kampion, ndërsa seniorët janë pozicionuar në mesin e tabeles, në pozitën e 6 me 42 pikë, ishim ofër edhe play-offit, por shpresojmë që edicionin e radhës. Synimet e Dikorrikut për edicionin tjetër? Synimet e Dikorrikut janë gjithmonë zbulimi talentëve, hapësira për lojtarë të ri. Ky ishte klubi Dikorriku, me shpresë që sukseset e tyre nuk do të mbarojnë me kaq. Neve nuk na mbetet gjë tjetër, vetë se t'ju dëshirojmë sukses dhe të kenë fat.